Po qa kushëri e kemi neve? Asgjë s'e kemi neve. Si e njihni, Asgjë s'e kemi. si njihej ai si Ai- person? Personi është i mirë. S'është aq i keq. Rushan. Po s'ko s'kam dëgjuar llaf të keq për të. Po sot, kur e morët vesh? Sot unë s- as mora tash e mora vesh. Tash që erdhi ai çuni. Kush erdhi? Nuk s'dëgjoj. U tronditët? U trondita. Si burr në fshat, si njihet Rushan? Rushani si burrë është shumë i mirë. Ne s'kemi ndjerë gjë, asgjë s'kemi ndjerë, ndjerë. Familjen tjetër e njihni? Si familje. Familjen e Nikollar. vajzës. Familja. Unë nuk e njoh. As nuk nuk s'jam i ndjen fare. Po nuk jeni nga i njëjti fshat këtu? Po piskopat jemi. Po nuk nji, E nuk di e unë- njihni. E duhet qa bojnë, Po. unë u rri shtëpi teme. U rri, Trondita kur e mësove? trondita një qik. Që të bëj? Ai s'ka qenë ai që ai që ai mirë, ai i mirë është ka qenë. Nuk njihej si njeri problematik. Ja, Rushani është prind? prim po si, Sa fëmijë ka? katër ka. Vajza? Vajza. Kam një në Greqi, në Itali. Ja. Është dhe gjysh. E gjysh ka, ka nip, ka mbesa, ka. Në moshën e vajzës që bëhet fjalë, duhet të ketë dhe mbesa? Po te ka fëmija, fëmijë, kanë, ka, janë të martuar, më dhe janë të martuar, janë. Ka çupa, ka nipër, ka Si e mbesa, zotëri? ka. Si jeni? Si kalon? A jeni mirë? Ja.